Të nderuar delegat të Konventës së Tiranës, mirëmbrëma. Faleminderit për pjesëmarrjen, edhe pse kemi detyrim, sepse tashmë në një riorganizim total të strukturës së Partisë Lirisë, angazhimi i secilit prej nesh është jo vetëm i domosdoshëm, por është detyrë për të përfaqësuar atë vullnet të antarëve të partisë tan, të cilët na kanë votuar me një antar një vot për të qenë përfaqësues dhe delegat të Konventës Kombëtare. Sigurisht që për të mos u zgjatur shumë, ajo që është një nga detyrat tona kryesore është përgatitja e të gjithë punës dhe angazhimit ton për zgjedhjet e ardhshme lokale, por jo vetëm aty, por ajo dhe që është më rëndësishme është dhe angazhimi i secilit prej nesh për ringritjen dhe funksionimin e strukturave të Partisë Lirisë në çdo qendër votimi, jo thjesht për të pasur një strukturë politike, por për të pasur një strukturë e cila ju përgjigjet qytetarëve, e cila dëgjon zërin e qytetarëve, e cila denoncon problemet e qytetarëve, por në fund e zgjidh problemin e qytetarëve. Ju të gjithë jeni njohur me angazhimet dhe gjithë veprimtarinë në këto javët e fundit. Tashmë Partia e Lirisë për Degën e Tiranës do të filloj funksionimin e saj dhe ristrukturimin e saj në çdo qendër votimi, përveç kësaj dhe me strukturat të rinisë dhe të gruas. Por mbi gjitha me riorganizimin dhe ristrukturimin e strukturave tona të partisë për çdo qendër votimi, duke filluar me qytetin, pra me zonën urbane dhe më pas duke vazhduar edhe në njësitë administrative të saj. Në radh të parë, dua t'ju falenderoj për gjithë angazhimin tuaj që keni pasur në zgjedhjet e fundit, edhe pse rezultati nuk ishte ai që prisnim ne, por gjithmonë nga pësimet edhe do mësojmë. Më vjen shumë mirë që me ridimensionimin e partisë është mirëpritur jashtëzakonisht nga qytetarët e Tiranës dhe kjo do të thotë që kjo mikpritje që vjen kërkon dhe një punë jashtëzakonisht madhe prej nesh. Ato që unë quaj të domosdoshme dhe që është e rëndësishme është funksionimi i strukturave tona në këndvështrimin e hartimit të alternativës dhe zgjidhjes problemeve. Sot problemet e qytetit Tiranës janë të jashtëzakonshme, duke filluar nga taksat e larta, duke vazhduar në koston e jetesës shumë të lartë, në çmimin e lartë të ujit pishëm, në çmimin e lartë të energjisë elektrike, i cili do të vijë duke u shtrenjtuar, në rritjen e çmimit të karburantëve, në rritjen e çmimit të ushqimeve të shportës e gjitha kështu me radhë. Ndërkohë që nga ana tjetër shikojmë që indiferenca e qeverisë dhe Bashkisë Tiranës është zero ndaj problematikave qytetare. Kolegët tan, ashtu siç dhe gjithë shoqet dhe gratë e partisë, para disa ditësh ngritën problemin e librave për fëmijët e që nuk besoj se është vetëm problem për qytetarët e Tiranës, por është për qytetarët e gjithë Shqipërisë. Të njëjtën gjë është po kështu dhe për shkollën Ibrahim Basha në Kamës, dhe si shkolla Ibrahim Basha ka dhe shumë shkolla të tjera, apo çështjet e kopshteve dhe çerdheve që kanë sot jo vetëm qytetarët e Tiranës, por në gjithë Shqipërinë. Ajo që unë dua të theksoj dhe që është shumë e rëndësishme, mendoj që zgjedhjet që do të vinë, zgjedhjet vendore kërkojnë një përgatitje të domosdoshme të strukturave tona. Për përfaqësimin që do të kemi në këshillat bashkiak, dhe jo vetëm, por edhe për përfaqësimin e program, për prezantimin e programit të Partisë së Lirisë me qytetarët. Duke mësuar nga gabimet e skaluarës, një nga detyrat tona kryesore është kontakti me njerëzit dhe me qytetarët. Ndërprerja e marrëdhënieve me qytetarët dhe me votusin bën që ne të largohemi, kur në të vërtetë ne duhet jemi shumë afër me ta ashtu siç kemi qenë, sidomos me të rinj, me votuesit për herë të parë, me gratë, të cilat janë forca kryesore, por dhe me kryetarët e familjeve që janë ata që përballojnë sot sfidat dhe vështirësitë ekonomike të familjes shqiptare. Për të mos u zgjatur shumë sepse do të kemi edhe disa vendime që duhet i marrim gjithë bashkarisht. Ja jap fjalën Endrit Brajmllarit, i cili është sekretari organizativ për Partinë e Lirisë, i cili do të bëjë dhe ai një prezantim të shkurtër dhe më pas e ka Erisa Xhixho, deputete e qarkut të Tiranës.